Madje 2, pa, është një problem, si s'është problem. Qollak, kërkesa e listës për pjesëmarrje eventuale në zgjedhjet e reja. Thot, të rishen forcat speciale të policisë nga Veriu. S'do të më ndodha as ndodha, kryeministri do të më shpëtojë. Asociacioni i komunave me shumicë serbe, asociacioni i komunave serbe. Po, nuk i dhojnë me shumicë ato drejtat. Kjo është kandov, kushtrim. Këta zotnit që janë sot këto, sonte, domethënë kur kanë VV-ja në opozitë ka thënë takimet e natës. Domethënë Kiameti u bë ta shtapimoj natën, nuk është problem. Në takimin e natës ta sa të marrin draftin e statutit. Kush po thot? Unë po them. Ku je i sigurt? Shumë i sigurt. Se duhet besojmë tani, se ata zotrit kanë thënë se nuk sjellin drafte. Kush ka thënë? Këta të Bashkimit Evropian ose të Bashkimit. Ata kanë detyrë me thënë, pse kush ti ka pruçë këto sa në desa çai ki kret? Kush? Ti ka pruçë Shebaja? Domethënë ju jeni të bindur që ata kanë marrë me draft? Me draft edhe në detajën të negocimit. Tu mundet me pasë qëllaku drejt. Që drejt? Mundet po, këta e kemë dajë informatë. Nisan, se këtë filmat e Vuqiqet atë Albinit janë për Nisan, me mshelë që tim, ta shush ka me shqit, këta e bojnë strategjia 1, 2, 3, 4. Nesër do të takoj zotin Escobar për ndryshë, do të pyës. Zotë që ma. Po mundën kjo. Pyëse, ta shush shush tje kohë, a është dyja, a tri, a ka drejt. A e ka drejt zotë Qolle nga Kosova, apo zotë Qolle nga Shtetet Bashkuara të Amerikës? Dutë ka të drejt zotë. Sa di. Është një problem, është një problem, që cilin Qolla vazhdimisht që dy të herë që për ma thëtë. Unë e ku nuk e këmë u që ka të infiltrum banda kriminale, po shteti është për qëta aty me i kap, me i arrestu, me i qitë para të rëjtësis. I kap. A kupton një që të sanë? I kap. Shteti du të me i kap, me i qitë para të rëjtësis banda të kriminale, por përëndimi vazhdimisht ka onë që bojkot i zgjedhjeve është rezistent civile, që shtë kanë qujtë. Ju muni... A, ju i një metë tash me kanë gabim. E dyta. Po na kena metë, na kena metë. Gabimi, gabimi sërve po ashtu. Problem. Gabimi i liste sërve, ka fatal po ashtu. Me këto, me këto po, kuzime. Me kushin se, pa zgjedhje, nuk mundet mu procedu asuacioni. Nuk mundet. Sepse zgjedhjet i përdojnë asambleistat të cilët duhet mu shku me bo qatë kuvendin e kësoj bakësis komuna me shumë i sërve në Kosovë. Prandaj do më honë edhe këta dy polët jonë të bon gabime amatoreske. Ndërsa sa për shtypin, e ki The Times, e ki Spencer, edhe ki Allgemeine Zeitung, do më honë Martens. Të dytë, do më honë...